Akademia e Shkencave të Shqipërisë në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe Departamentin e Fizikës promovuan librin Bazat e Teorisë së Relativitetit me autor profesor doktor Halil Sykjan, i botuar nga shtypshkroja Millenniumi i Ri. Vet profesor Sykja tregon si lindi ky botim nisur që nga përqasjet e tij të hershme ndaj teorisë së relativitetit të Einsteinit. Ky botim i ri pra ka një mbushje shumë më të madhe, është shumë më linear, ka të inkorporuar brenda dy teori të Einsteinit, fakt një teori do të quhej, po historikisht është zhvilluar në fillim ajo që quhet teoria speciale e relativitetit, dhe më vonë teoria e përgjithshme e relativitetit, e cila ka markuar në mënyrë kaq të thellë mendimin shkencor botëror, dhe nga ana tjetër është bërë edhe produkt edhe i fantazive edhe i filmave të ndryshëm, duke filluar nga filmat e Hollywoodit, nga inundimi internetit me histori të ndryshme, me kohën, me hapësirën, me kurbaturën e hapësirës, me fluturimet kozmike, me vrimat e zeza, me zgjerimin e universit, me Big Bang-un. Studiuesit, kolegët, por edhe miqtë e profesor Sykjas vënë në dukje kontributin e tij të çmuar në fushën e fizikës. Ne të tjerë, sikur e lexojmë pak Einsteinin, ndoshta dëgjojmë edhe zërin e tij në një video, po më duket se Halili është në atë nivel që edhe bisedon me profesor Einsteinin. Po të shikosh se ku e nisi Shqipëria në vitin 1926, 70 vjetë për para, është hapur Instituti Lartë Pedagogik, kur ishte njohë e bardhë në matematikë dhe në fizikë, dhe ku ka arritur sot, është me të vërtet një arritje e madhe. Dhe besoj që të gjithë e njiftin shprehjen e famshme të Einsteinit, që edhe jeta është si të ngasësh bicikletën, që të mbaj ekuilibrin, duhet vazhdoj të lëvizi. Dhe këtu prapë është fjala për profesor Sykjan, që është stoiku i fundit ose biciklisti i fundit në rrugët e Tiranës. Profesor Sykja është ai që vazhdon edhe sot e kësaj dite lëvizje me bicikletë, pikrisht sepse do këtë zotnin këtu. Dhe e dyta që shikoj unë gjithmonë kjo profesor Sykja, që ndron besnik shprehjes tjetër të famshme të Einsteinit, që në këtë jetë përpiqesh jo të jesh i suksesshëm dhe shkencëtar e gjeni, po përpiqesh thjesht njëri i vlerave dhe i virtyteve. Dhe për mua, ky është profesor Sykja. Profesor Sykja shpjegon edhe situatën aktuale të shkencës së fizikës në Shqipëri dhe se si studiuesit e ri duhet të tregojnë vullnet në raport me kërkimin shkencor. Ne sigurisht kemi përparime, krahasim me çfarë ishte shumë vite më përpara. Njëkohësisht krahas përparimeve, pra pika të veçanta, studentë të veçantë, i studentë tan, të cilët kanë shkuar edhe jashtë në shoqëri më të stabilizuara, më të motivuara për shkencën, kanë arritur edhe sukseset e tyre dhe janë pjesë e komunitetit shkencor botëror, një mas ose një tjetër, ju përmendet par një shkencëtare tonë, quhet Laura Mersini, ka qenë studente e jona, po ajo që na gëzon është fakti që ajo ka një sukses, mund të them, në komunitetin shkencor, gjë që është një premisë shumë pozitive edhe për të rinjtë tanë, të cilët nuk duhet të dekurajohen, pra duhet në radhë parë të kenë pasion për shkencën, të studiojnë me seriozitet, të mos nisen nga kultura e internetit, do ta quaj kështu një me thojza, pra vetëm marrjen në internet disa informacioneve të fragmentuara, të paargumentuara dhe të mendojnë se ajo është shkenca, shkenca jo, shkenca kërkon punë, jashtë masë punë, do ndërsitje, të deshifrosh formulat, t'i kuptosh thellë ato, dhe pastaj je i bërë gati që pastaj t'i atashosh një grupi shkencor dhe aty t'i japish kontributin vetë. Unë shpresoj që këtë libër, në radhë të parë, do t'i mësoj studentëve që të punojnë germ për germ. Ky është një libër, sigurisht, është i plotë, masë të konsiderueshme, por nuk është gjithë teoria e Einsteinit, ajo ka zhvillime, degëzime të tilla të sofistikuara që po t'ju futesh atyre pastaj është një pyll shumë i komplikuar. Në ditët e sotme, kozmologjia është bërë një fushë me rëndësi e kërkimit shkencor, e cila udhëhiqet nga teoria e Einsteinit dhe libri i profesor Sykjes është një vlerë e shtuar në këtë drejtim.